Në Nion të Zvicrës është hedhur shorti për dyshet rivale të dy raundeve të para të Ligës së Kampionëve Europian për të rinj e njohur si UEFA Youth League. Skuadra U19 e Shkëndijës si kampione e vendit është shortuar me kampionin e Slovakisë Nitra, me të cilët do të përballen në raundin e parë të UEFA Youth League. Shpresat kujtezi gara do t'inisin si mysafir të Nitras në Slovaki më 27 shtator, ndërsa ndeshja e kthimit në program është më 18 tetor. Fituesi i duelit Shkëndija Nitra në raundin e dytë do të përballet me fituesin e duelit ndërmjet Liepājas së Lituanisë dhe Shakhtyor Soligorsk nga Bielorusia. Formati i UEFA Champions League për të rinj është më i ndryshëm se ai i të mëdhenjve, pasi nuk përfshin ndeshjet e fazës së grupeve dhe kampionja në fuqi, në këtë rast Salzburgu i Austrisë, merr pjesë në raundin e parë. Në rast se kalojnë dy raundet e para, do të procedohet edhe shorti me play-offin në muajin dhjetor, ndërsa 1-8 startojnë në muajin shkurt të vitit të ardhshëm, ndërsa finalja do të luhet më 23 prill në Nion. Kjo do të jetë hera e parë që një skuadër shqiptare nga Maqedonia, siç është Shkëndija, do të jetë pjesë e kësaj faze të një kompeticioni të rëndësishëm europian.